kuar në mënyrë të tillë që ka përcaktuar devijimin e skenarit amerikan, mund të ketë qenë bisedimet Kosovë-Serbi. Ky është hipoteza ime e dytë. Dhe hipoteza e tretë është që zoti Berisha mendohet se mund të ndikojë në radikalizimin e veprimit të opozitës në Shqipëri. Ky është kërcënimi i tretë dhe që shpjegon në gjykimin tim se pse po ky akt është bërë publik tani. Dhe sepse ka zëra, ju e dini, cilët eftojnë opozitën, eftojnë zotin Basha që të zgjedhi rrugën radikale për atë përplasit me faktorin përëndimor. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë maja e këti faktori përëndimor, nuk mund t'i lejojnë vete, si mu, ndërsa në rajon është duke zhvilluar një manovër më e madhe ja, pas luftës dytë botërore që e shef Shqipërinë si mikpritësen kryesore, Shqipëria të hyjë në një skenar radikal, radikalizues. Nuk ka patur shenja për një skenar radikal. Ky i kanë dalë përpara, jo, Basha ka qenë, në gjykimin tim, Basha ka qenë konstruktiv, Basha ishtë përgjigjur, dhe këshu e shof një pjesë saktuar të intervjisës ambasadores, ishtë përgjigjur në mënyrë konstruktive këtyre rekomandimeve të ambasadores amerikane në ato takimet e tyre të mbyllura, për të mos gjedhu këtë linë radikale, për t'ju përgjigjur interesave të shqiptarve, të shumicës shqiptarve, gjithë shqiptarve, për çfarë? Për të çelur negociatat me Bashkimin Evropian në qershor, apo për t'i hapur rrugë zhvillime të tjera, dhe unë mendoj që qindi urt pi dy nëna. Do të thonë, nëse zoti Basha e kupton qartësisht cilat do të thonë ja këtij mesazhi, ai do të zgjidhë rrugën e drejtë, por e përsëris këtë, po, në mënyrë të tillë që gjejmë pikë përbashkët. Disa po replikojnë. Po diqja e arsyetimit. Ta vendosim të dy mbi i me po diqja e arsyetimit tënd dhe po thoja. Sa mirë zoti Lazago që unë dhe ti. Po? Nuk kemi zgjedhur ty në politikë, megjithëse na kanë joshur shumë. Eksaktësisht. Ja, si, më do të thënë. Eksaktësisht. Do të thënë, këtu, si thosh, të vjen në një pam, ku di më mirë kështu. Të vjen rrofe, megjithëse më mirë ke spektatorit se ke aktorit, thosh, ke aktorit. Po thoja që këmbanat bien edhe për edhe për njerëz të caktuar të shumicës. Unë mendoj që ky lloj veprimi, ky lloj aksioni Shtetit të Bashkuar të Amerikës, po përshkallëzohet, po ngrihet në nivel nga ish kryetar bashkish, nga ish ndërmarrës, cilët kanë tentuar karrierën e deputetit, nga po themi politikanë të tjerë në Ballkan, mbi cilët vepron gjykata speciale të tjera, tashmë po shohim që ky instrument po përdoret gjerësisht, po përdoret cilësisht dhe mund të shikojmë që edhe përkundrejt njerëzve të caktuar shumicës mund të ketë veprime të tilla. Ky është lajm shumë i mirë. Nuk besoj. Në ndërkohë e mbyll me këtë që nuk besoj. Në intervistën e djeshme ambasadorja u ndal posaçërisht te SPAK. Shtetet e Bashkuara. Edhe një kurajo, ja një moment se dua të njoftoj publikun se i pari që ka reaguar pas këtij lajmi nga majoranca, le të themi, është zoti Taulant Balla, i cili ka përshëndetur vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Sali Berishës dhe ka shkruar në rrjetet sociale. Aktet e korruptuara të ish-presidentit të Shqipërisë Sali Berisha kanë minuar demokracinë në Shqipëri, po e shpallë Berishën dhe antarët e afërt të familjes së tij si të papranueshëm për të hyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra ka veçuar një pjesë nga deklarata e Blinken të Departamentit Amerikan të Shtetit për vendimin që u mor për të shpallur Berishën dhe familjen e tij persona non grata ose të papërshtatshëm, siç specifikohet atje, për të udhëtuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, mbyllja atë që po thoja për SPAK-un. Kështu Shqipëria është një shtet i vogël, që siç e tha zoti Zhej, është në një farë mënyrë krijesë e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Konsolidimi i shtetësisë së saj nga presidenti Wilson ishte kthesa përfundimtare që e ndali zhbërjen e saj me ato konferencat e pas luftës parë botërore. Kështu që në këtë kuptim, për masat e vogla, për borxhin historik që kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ambasadorët e saj i lejojnë vetes që krijimi institucione të reja si SPAK-u, si byra kombëtare e hetime etj., të quhen dhe veprat tyre personale. Pra, vjen një ambasador, ka mandat 3 ose 4 vjet, dhe në bilancin e vet profesional e paraqet reformën drejtësi, krimin e këtyre institucione si sukseset veta personale. Këtë kuptim, jo thjesht personale, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ajo pati, pra, po për ta mbyllur, ajo pati atë, po themi, insistimin e dur për të thënë që shikoj, qëndrimet e mia janë qëndrimet e Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe SPAK-u
si pasaj, është duke vepruar. Është duke vepruar. Edhe është duke vepruar në unison me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, çështja e luftës kundër korrupsion nuk është më një çështje e sovranitetit tonë të brendshëm, po është një çështje me rëndësi ndërkombëtare dhe ky vendim e konfirmon. Ja ku e shohim edhe një herë në ekran, ndërkohë reagimin e parë nga majoranca të Taulant të Ballës, i cili ka përshëndetur vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Sali Berishës dhe ka zgjedhur të publikojë një fragment nga deklarata e Blinken i Departamentit Amerikan. Nëse ai ka të drejtë individualisht të thotë, meqense ka pasur betejat veta personale me njerëz familjes Berisha, ka të drejtë që ta përshëndesi këtë, që tentoj ta kapitalizoj, por unë insistoj sepse si shtash në fillim, qeveria zë lepurin me qere, Amerikanët e zën lepurin me qere, nuk do të thot as pak ky akt që veprimi selektiv goditës i Shtetet Bashkuara të Amerikës do të kufizohet thjesht dhe vetëm tek njerëzit e ish, të njerëzit e opozitës apo të njerëzit e ish pushtetit. Këmbanat bien për ata që kanë vesh. Pra, unë nuk e përjashtoj që... Ka një mendim pak ndryshe, pak ndryshe nga Zoti Nazar. Unë mendoj që në Shqipëri ka ndodhur një keqkuptim shumë i madh në lidhje me bamjesin dhe me sipërmarrësin kolosal George Soros. Sorosi nuk ka qenë, do të thonë, shqiptarët, politikanët shqiptarë kanë rënë viktime teorive konspirative në lidhje me George Sorosin. E kanë menduar se kur ai është koka të keqes, se kur ai është mbrapa të Kijeve, se kur ai nuk është amerikan, se kur ai nuk punon pro politikës amerikane. Unë mendoj që unë njoh nga leximet e mia që Soros ka qenë ai që ka zgjidhur probleme shumë të mpreta dhe shumë të rëndësishme të Departamentit Amerikan të Shtetit në favor të interesave të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Nuk e di se kush i ka dhënë informacionet për Sorosin gabimet, këshillimin gabim zotrive, por si thosh këtu po të prekësh Sorosin ta din ata që merren me politikë sot në fakt kanë prerë një nga aspektet e imazhit po themi të asaj Amerike si përmarrëse, të asaj Amerike e cila ka shpërndar në gjithë planetin shoqinë e hapur dhe nocionet më thelbësore demokratike dhe besoj dhe disa nga kontributet më kryesore në ngritjen e institucioneve shqiptare kanë atë. Ndërkohë, kryeministri publikon një status për moratoriumin e pyjeve të gjuetis, si edhe qasjet e tërsore ndaj mjedisit, që si pas ti po ripërtërihet. Balla reagoi nga majoranca për lajmin e Departamentit Amerikan të Shtetit se ndalon Berishën dhe familjen e tij të udhëtojë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërkohë Rama publikon këtë që shikoni në ekran, zhëqëruar edhe me foto, Shqipëria fal edhe moratoriumit të pyjeve dhe gjuetisë sot ai, si edhe qasje së re tërësore ndaj mjedisit, por i përtërie, tani më, ajo konsiderohet një qëndër e preferuar e shpendve të rallë dhe për her të parë kërkuesit kanë hasur çiftin e Qyqes me qafk në zonën e mbrojtur Vjos Nart, ku ka lëshuar vez, duke shtuar familjen e larmishme të shpendve në këtë vënd të bekuar. Zoti Zhej. Tani, me këtë çiftin e Qyqes, letë merë, këmë njëse është një ironi, është një status i hedhur pikërisht në këtë moment, po është një tallje e lezetshme, elegante, në të njëjtën kohë, pse qesh më tërë? Jo, jo, se më pak sa do të përre, pyte Zotin Zhej se aji, përveç që ka del letrar shumë herë më të zhvilluar se unë ja njef kodin e Ramës. Rama kur e ka bërte, ka menduar të... Po pa tjetër, pra, dhe mendoj që dhe qyqja, me qafë, që të poruet, qyqja me qafë është Berisha, do, normalisht, e i thotë që në të zarua në muzeun tonë të mendjen, por në kohë të rëtësia dhe të bëjë punë vetë, për të ashtë dramatizuar. Shiko, ka një gjë, Rama... Pa, ma i ka thënë Taulant e rago ti për shtetë... Po, mi, Taulant i të cilu shtani atë punka, se këta e përgjishëmi partisoriste. Por, do të mbaroj këtë të Sorosit, e keqë kuptuan Sorosin e pasë kushe. Sorosi është një njeri shumë e madhe, organizatë ti shumë e madhe, në trajnimin, jo vetëm të gjyqtarëve, të prokurorëve, kështu, po dhe të diplomatëve, dhe të funksionarëve të nivelit më të ndryshme. Pushtet si Partisë Demokratike Amerikane, Biden. E, po pra, tani është edhe në pushtet për më tepër. Pra, kjo thjesht për të thënë që jemi kajtë vegjil dhe ndjenë bas godave të pijes kajtë mdhej politikanë shqiptarë, sa që futë edhe nge politika amerikane. Kërë pesu thonë, kjo është i keqë, kjo është i mini, kjo dhëtë fitoj, kjo dhëtë të mbasë. Pra, si dush, është ndosha një leksion për brezat
më të rritë politike, se të rritë në bajnë vëndë në vetë, të janë partë e fshatit, dhe të rritë aty ke teritori i fshatit, dhe mos shkojnë për tej, dhe mos kërojnë duhen iluzione, dhe mos kërojnë... Oke, kjo thjesht një parentesë. Përsa i përket qëfar do ndodhe më pas, unë me ndoj që Rama e ka ditur këtë gjë, një vëtëm Rama, dhe jam dakord me Nazarku, dhe pritit që do të presë akoma, i parë e emrimi që do të ndodhe akoma, me ndoj që kjo në këtë moment është një rufe shume nga këndështrimi opozitës, është një rufe, pra që sepse shumë militant radikal, ose jo radikal, po militant historik që ndrestar që i quajnë partisë demokratike, identifikojnë vetën e tyre me figurën e doktorit, pra se thua është atyri ju shëmbet ose i goditet një idhull, është një rufe që i bje një idhulli, mu mendoj që kjo duhet marrë me shumë elegancë edhe nga doktorit, po edhe nga Partia Demokratike. Ndërko edhe Juri Kim Djez Zhej, ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka ripostuar, po, ka ripostuar deklaratën e Blinken, do të shohë, ajo e para dhatë dje, e para dhatë dje shien e do kemi ko pa tjetër, që me këtë pun do merë në atë dit, do merë një do, ose onë një analist, po me këtë pun do merë media pa fundësisht, por ka një gjë. Ja ku e shojmë. Asë. Ashtë një ripostim. Dhe do ripostoj shefin, normal që të shi... I Blinken. Po, e vazhdojmë për po. Nuk ka një dyshime që ambasadoria Kim do thot që nuk jam dakord me shefin. A bea? Jo, sigurisht që jo, po. Ate është një veprim. Fakti që e riposton edhe ajo, do të thotë që e përshëndet, sigurisht të vendim. Ajo e ka gatuar vetë pjesërisht. E ka gatuar vetë, mendoni? Pjesërisht, sigurisht. Normal që është një e, ajo të e shëfë. Se Blinken e asë... Aja si di, Blinken duhet të andimosë dhe në geografi se si qështek, sigurisht është orientuar nga departamenti nga ato, nga zyra departamenti që meret me qështet e Balkanën dhe Shqipërë. Si do ketë kjo, shikok, unë, a, mjetë të të shofë një, okej, ade, qështet është kjo, kjo të shtyrë të mendosh, të tani kemi një Kosovë pa ashim thacin, dhe ishë komandant, si parasyje të tjera nuk gjendën këtu, dhe nuk gjendën në Balkan, dhe tani në edhe kuptimi nuk e një sërë reagojë doktore, apo studet i abogatisë, se dushë dhejtë një Shqipëri pa doktore. Pra gjitha ta që kam patur iluzionin, që doktore që kam brapa, zhdo veprimi, që doktori vendosë, doktori këshu, që doktori ashtu, basë kësaj, se dushë dhe të mësohen të ashojnë Shqipërin ndryshe. Pra, sepse edhe në qovë se është kërësisht i pafajshëm Shtari Berisha, e kupton që duke dalë në skenën politike të PD-s, do e dëmëtoj partijën e vetë, që ka kryu vetë shumë vite për parë. Pra, desa të sjaroj gjërat në të mirë në të keqe. To është shumë e qudishme fakti që është me gjithë trunë familjarë, kjo është e pa, zakonisht kanë qenë nominale. Jo, unë nuk e disë kam parë njërë me trunë familja. Edhe për Dakon, edhe për këta ishën me gjithë familje. Me gjithë familje. Do të cilësuar me emërën, bëjë emërën, grua e fëmijët. Po, për prokurorin Lala, dhe më thënë, është njëta, është njëti, po themi, neni, njëti program që... Po, e lezova unë edhe neni dhe programi. Po, në përmbajtje, është njëjtë? Përmbajtja, për shkrimi... Nëse mund të temë diçka, dhe më thënë të pjesët... Ma më duhet me forta që kam në zonë njërë, kjo. Se nivelli i goditu është nivelli më i lartë, dhe të pjesët... Jo, dhe gjuhë e përdorë. Po, të pjesët e fundit që ta zëti zhej për një Shqipëria, po për një PD, dhe më thënë, pa doktorin, me njëherë mu asociua, mu fanefës një nga ta personajt të Kadares dhe Dimri Mathna, dhe ushtarë rusë që ta... Me dhimbje, vëlla, me dhimbje, dhe më thënë... Jo, e, përse u pësua partijës qërisë e pa Fatostano. Eksaktisht. Dhe quditrisht, e u bënjë një vizit nga United States, pak për para zgjedhëve, apo pak mbrapa. Në gjykimin tim, kjo është një moment kyçë për zhvillimet në Partinë Demokratike. Sigurisht, unë e mendoj që... Do ketë dikim kjo kjo basha? Absolut, jo, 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 ka... Te votimet për kryetarit, kjo është shumë rëndësishme të ne. Unë mendoj se po, dhe më thënë në kuptimin që kjo është një ndihme, nëse mund të themi, për PD-n apo për Bashën? Për PD-n dhe për Bashën që të qertësohet, që të ngjel pa të mbrojtësin e vetë politik, pa nunin e ti politik, dhe të mendoj, të filloj të mendoj e të veproj pa ta. Nuk mund të amajmë si një goditje për Bashën këta.
Jo, për kundra. Në mënyrë direkte. Jo, po, zotë Lazarko po thotë që tani Basha duhet mësoj të ecë vetëm. Të ecë vetëm. Pa mburojën e ti të përërshme që ka qënë Berisha. Unë aty të ka gjë që ti e se me... E të si bëhet tani përdoj aty, dali kështë Me dhimbje ose pa dhimbje, dhe më thënë të ka gjë që ti the Shqipëria pa doktorin, përdoja pa doktorin, Basha dhe gjithë ata që kanë preferuar skenarin radikal, një skenar humbë, si përsëritur tre palë zgjedhjes rresht, duhet kuptojnë që Shqipëria duhet dalë nga tranzicioni. Retorika... Po pra, se retorika, kontestatorët që ka tani në PD, një sekundë, Lul Basha, janë të gjithë prodhimet të Berishës pa i sa zahin. Eksaktësisht. Kjo është... Pra, dhe bile, ka qenë në garë kush është më berishisti. Absolut, ata s'kam kudzuar ta prekin Berishën. Jo, po, dovon, konkuroj me Basha se una më berishisti e Basha. Idea. Shiko, unë po i qasem zhvillimin në PD nga oborri. Të më thënë, nuk po i qasem nga brënda, të më thënë, në kshut si që ishte qasja juaj. Në gjykimin tim, opozita, fatit cilës është dhe fatit Shqipëris, sa më e fort jetë opozita, aq më të sigur të jemi ne që Rama i mandatit të tretë nuk do ta keq përdori pushtetin e tij. Opozita duhet ta kuptojë që duhet dalë nga skenaret klasik të tranzicionit, cilët sa herë që umë zgjedhet radikalizon situatën, ka përcen momentin, bën pazaret e radhës, pastaj paraqitet në zgjedhet e tjera, cilat i humë, pastaj radikalizon. Këto janë skenaret cilat jo vetëm që nuk të bëjnë fitues, por dhe të prishin marrëdhënë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke ndihmuar qartë Shqipërinë, janë duke ndihmuar qartë opozitën me këtë pozicionim që të zgjedh një skenar të ri, jo të tranzicion, jo tipik të tranzicionit. Në qoftë se ka kontestime, dhe këtu po ndërlidhe me intervistën e ambasadorës Amerikës, të zgjedh rrugën legale, të shmang atë retorikën agresive të dy kampeve, që një gjam paka shumë atyre përplasje me raketat qëlluar nga Gaza dhe asaj mburojës që Izraeli përdorë për të mbrojtë. Shqipëria duhet dalë nga narrativat të dy krave ekstreme.